Në shkollën profesionale Hamdi Bushati në Shkodër zhvilluar këtë njëte, aktiviteti dita dyve të hapura, një aktivitet që vënë duke shërbimet apo degët që ofrën kjo shkollë, drejtoria Merita Zeneli thekson se ka interes për hoteleri turizëm. Me aktivitetin dita hapur në shkollën tonë, ne kemi një mundësi për gjithë nxënësit që do regjistrohen në shkollën tonë, në mënyrë që ne të shohim se ambientet e shkollës, profilet që kemi në shkollë dhe mënyrën se si i zhvillojmë në mësimin. Ne i presim vizitor të kryesisht nga klasat e nanta të qytetit, por edhe nga rrethina dhe fshatrat, sepse është një kontingjent që faktikisht preferohet në lidhje edhe me profilet që kena. Ka interes shumë të madh për pjesën e hoteleri turizëm, pa ama edhe pjesa e konfeksioneve dhe pjesa e ekonomikut është shumë e rëndësishme. Ne faktikisht kena tre profile, pa ama dhe këto profile janë të ndam në varsi, sepse hoteleri turizëm jep variante të ndryshme, pra kanë mundësi zgjedhje të ndryshme nëpërmjet moduleve që ne i servirim. Qëllimi i shkollës është orientimi nxënësve drejt profesioneve të ndryshme.